mirë më avalon. Qysh je? Mirë, qa bëni? Qysh kalove sot? Pa i sot do konë qyteti pa ka shumë izbrast, tu e poshtë parasysh që shumica veç kishin dalë për festën e pavarësisë jashtë, jashtë vendit. Po, ka qenë shumë e vështirë, ndoshta edhe kur kemi provu me t'jemi zafer, ka qenë shumë e vështirë se kërkosh në Kosovë kanë. Po sështë se një pjesë e modhe e fajt është edhe prej izolimit masë që ka qenë, një kodë gjatë, tash njerës me nëzës po presin mundësin e parë, disa ditë pushimi pasë, që me dalë për Kosovës me shqytëzu ditën e festave zyrtare, dikun me dalë jashtë, me që të ofertat që janë. Po ka edhe shumë arsye tjera, për shembull, njëna për arsyeve është që administrata, për shembull, punëtorët e shtetit, politika, e këta është pak edhe morre, me dalë të e pas parasysh që kanë shumë detyra këtu, nuk është që kanë bunaj sen për 3 vjetë, edhe një farturi i madhë, me nëzimës me pritë, me dalë për vendit, e bënd vetën edhe zbrazë edhe vendin, po edhe festin e zymëtën. I dyti faktës që shumë nga njerës që sot jenë qeveri, kam folë që jo bashkimi kombëtar, jo festa e 28-it është të rëndësishme, Kosovarës ekzistën, është shteti përkëshëm, kemi pas ministra që kanë thonë si Ljubërn Aliu që Kosovë është shteti përkëshëm. Kënej tash njerësit paka shumë, si do mos militantat që nuk menojnë shumë, po që ndëgjojnë politikën, vendosin edhe me dalë. Po e treta është edhe menoj arsyja që Kosova venë i vogël, kena investu shumë në asfalt, autostrada kemë sa dush, edhe që thëmën e shpesh herë edhe në për debate me bu me qitë pesën dalën për kufinit, e që shumë letë dalën për vendit, sepse me njëherë autostrada në qëtë ose në Shkopës në Tiranë, ose diku tjetër jashtë. E që po në alinë shpesh herë edhe me Selanikun. E që është normali, po zbesoj që për politikën është e ndershme, sidomos për festat pavarësisë, me lëshu venin. Për shembull, kryeministri vendit e moni fjalim, ja thirë Norvegjisë, gjysën e familjisë e katje. Këta tjertë nuk kanë nëj farafësie dhe me pritë nëj musafir për festa, si me thonë nëj delegacion interesant, ose nëj konferencë diçka të madhe, ose ndë një donator, a investitor të huj. Që që me nëzë s'kanë edhe qka bojnë, s'kanë edhe qka promovojnë, edhe me nëzë s'presin me lëshu venin qoftë edhe për që ato ditë pak festa që i kanë. Valon, ju jeni njënë ndër gazetarë që ose ju dojnë shumë, ose ju ja u kanë këgja i nati. Êshtë në mes nuk ka asë njerë. Qështë bënë me unë ndje që kjo pjesa që kemi pash shpesh herë dhe në qytetë Kurdel, nuk mund është me kalu lirë shumë që zakonisht të bojnë qytetartë po të me juve. Po, Romaku ma i famshëm në historinë e njerëzimit nga Julius Cezar, Cezari që i thërë në, perandori, një farë mire perandori i pari e Romës, e ka një thonë një thëtë miku i gjithkujna, është miku i kërkujna. Kështu që në momentin që bëndi qka, me njerë kime kryuar meq, po ose edhe meq. Pra në botën e gazetaris, nuk ka person që e dojnë gjithë apo e urejnë gjithë. Jënë zakonisht njerës që në basë asaj që ka punojnë, që ka vendosin me zdritë që dojmë na, mi e pak në ndryqim, mi arritë vëmendjen në basë që asaj të urejnë ose dojnë njerës. E kështu që aja afinitet me dojnë gjithë dhe pak menej që është pak i trashikume dhe pej sistemeve të kalume, ku dorsë se cilët me dorsë, figurat e tjera, për shemëll, ose liderët e këtyne sisteme totalitare, edhe dhe momentin e vdekjes, kër jënë vdekë, si me thonë, qoftë e nverhojgja në Shqipnia, po e kanë urejt për jënë bëtë që po qajnë prej mërzis. E jënë pak sisteme totalitare, se natyrën e njerit, besoj që është normale, me pos preferens, dikon me urejt, ose dikon me dorsë. Po në sensë, menej që lidhët me që ato, njerës të so ma shumë bojnë që është ma shumë kryojnë armeq, po edhe ai që s'ka armeq, ose është miku i gjithkujna, në faktë është miku i kërkujna.
Okej, Valon, sot thash që kena me fol shumë çka, po i shumë njës njëherë prej disa fotografive të cilat i kemi përzgjedh. Janë disa fotografi që na njoftojnë me Valonin kur ka qenë fëmim, e që ndoshta bashkë do të rikthehemi në kohë që më na tregu si çfarë fëmije ke qenë. Shumim në debatet të ndryshme, por që asë njëherës nuk jemi ndalë edhe me pyt Valonin qofë ndoshta për të kalume në qëfar fëmije ke qenë e që ju ka bo kë që jeni sënd. Po, kam qenë një fëmi të peki i generatës të emtës të i cili mas pari ka qenë shumë i marshë. Dhe me thonë, kam qenë... E kundërta e kësoj që jeni sënd. E kundërta e kësoj që jemi sënd. Edhe më ka vi kohë e vite... me mu hjek pak të marja, me folja ta që ka e mendoj për i me, sepse gjithmon ka menu që ka diqka, ose është dikush maj madhë se one, ose diqka menë se është me se one, e gjithmon një më shku të me marre, me atë pak me mbyllje, mos mu qelë. E të nej vënja këm njës dhe me thonë me mendu, këm qenë qa që i marshëm, sa që mësusja jemë, sa djeta sholi, cilin e përshëndes, dy vitet e para, klasën e para dhe dytë më ka thonë mentor, që është marrëm ka orë, që si këmë thonë, o, mësusës jam në mentore, po jam Valoni. Kështë që këtu duhet mi pasën e dy vjetë nështëta, dy vjetë, këtu i këmë një vjetë me nonën e babën, ditë lindjën teme të parë, e që me agimin, syllën dhe ola syllën, Bloka i syllën që është në me, cilë ti përshëndes shumë. I përshëndes. E që kam qenë i marshëm, për një kësishtë kam qenë edhe kërështar. Si me thonë, më kanë interesu shumë sene, kom dëgju shumë, ma shumë se sot që foli, tash foli pak ma shumë se sot që dëgjej. Ndështë ato sene ndryshojnë njeri me përvoj, po edhe me vjetë. Po në esencë, dhe me thonë, kjo vlovë jam ku ka qenë i vogël, dritoni, e kjo është dykun viteve të leta, të të dë, të të tre, dështa përshqit që sezone dimnit, dështa edhe kohë kej tjetër. Po në sensë kom qenë një fmi që kanë guru me kalzu që ka me ndëm për i me, kom qenë i marshëm. Deri kur ka qenë kjo këthej satani që tu ka hek marja? Deri ka shkolla mesme. Në shkollës mesme të kënë ka viti parë, viti dytë, atë dhe me thonë e këmë marë një farë lirije pak matë madhe, një farë komunikimi matë shtumë, e kështu me radhë. Për këto më kanë dimu gjyshe, edhe pse nuk përshë këto, me cilin këmë najtë shumë a shumë, kjo është familja në gushë, gjyshja, agja, baba, me teze dhe me hala, dhe gjyshja e me këto poshtë, e me cilë të dhe me thonë, për ditë lindjën e parë, se një më konë njipi maj madhë. Familja. Maj madhë ideal, njipi parë, e kështu që kom qenë një farë gëzimi i parë, që këtë kam posë kohë pa ka shumë më morë me mu. Të ne i bënën këtë thmi të vetë, e nëse është që nuk i këshin kohë në shtu me mu. Zakonisht, kur t'jemi thmi, kemi ato dëshirat tona, që kur të rritim, do të bëhem, zakonisht polec, pilat, i kena këto dëshirat tona, keni mendu ndo njëherë si qka keni dëshirë me u bëhë kur të rritini? Kërë kom qeni i fëmi, më kam pëlqy këta kryetarë të komunave, i kam posë do kjerët mira, edhe më pytë mësusja bilen klasë 2 ose 3, që ka dëshirën më bo, këtë kanë thonë profesion të babës, më babën inxinjer të energetikës, po nësë kom posë në farë dëshirë më bo inxinjer i energetikës, asë me prodhu energji, si baba më rrimë, elektrike që i kina thonë atërë. Kom pas qef me kom kryetari komunës, edhe kom ka vetë mësusja pëse i kom thonë pëse kom qef mu vëzit me Mercedes. Po mu mu ka do ka jo, adin se njerës të rëndësishëm vëzitin me kjerë shumë të shtrajt adhe i vëzit i kush, po në sensë qysh me thonë që asët nuk jom ku pëti qëfar marakli, nëj far kjerët shumë të shtrajt. Tu pas ka ik qepi. Apo shumë të mirë, po me gjosë që shumë herës, si këmi e këm posat marak, cilin e këm pjek. Pastaj e këm posë ndër, ka klasa 5, nahin një landë histori,
në atëherën sistemin ton të edukimit klasën e 5 fillën më mësu për histori, edhe ka qenë një pilandve që shumë ka interesu. Pashtu edhe filmat me histori, serialet, filmat vizatimor që, që kanë qenë me histori, me shpota, me kuaj, me të kalumen, kam përqy shumë. Edhe aty pak a shumë e fitoj një farë pasioni për, për më morë me, me, me histori më vanë. Po, edhe prej ati momenti e përfundove. Prej ati momenti, pastaj, kom qenë shumë i fokusum ka historia, përsham, kom lezu shumë a pak poezi, letërsi, ekshtemeral, ma shumë kom lezu libra historik, jo vetëm të shqiptare, po flasë edhe, edhe për tjerë. Pastaj, gjuha angleze, mediat, prodhimi, Hollywoodi, këto të kanë shti me mësu pak a shumë edhe histori shumë botnore. Për shamull, për pos historisë të Balkanit që e kom mësu pej librave, ka shumë që e kom njësë me një film, pasta i kom lyp librat e kom gjetë një histori qofë për Anglia, Evropë, Francë, Revolucion, apo, apo venet tjera. Sot jeni gazetar, po e keni mendu ndoshta ndonjëherë me ligjeru landën e historisë, qoftë në shkolla, në fakultet, ose... Po, gjithmonë e kom mendu se ajo ka qenë pak a shumë edhe në kohën e studimeve, ka qenë pak a shumë edhe qëllimi jam. Por me qenë profesor edhe me qenë edukim, nuk ka qenë bashkëpunë e lehtë edhe e pagushme në kohën kur, kur mas lirimit me njëherë në erën shumë oferta për punë të lifarë dhe si njërës i miri gjufve, si do mësë ty në Balkanike këto dhe anglishtës, me njëherë e po të afatin që mu pranu gazetarë, pa ka shumë edhe nga shëshnia që më ka shtyj, sepse ata vetë kishin interes, edhe hymë, dhe më thonë, pasaj në botën e medjave që në atë kohë paguaj shumë. Edhe e që shërë kjo kthesa të gazetaria? Po nëse histeria është... Si, jo, keni ma shumë se 20 vjetë? Po, 20 vjetë, 24 vjetë, dikur 25 vjetë i bëj këtë korrekt për vojnë media, ose në relacion me media. Po historia është një regjistrimi të kalumës. Po. I një kohës shumë atë madhe, ose specifikisht fokusit që ti e zgjedh për me studiu edhe për mu fokusu, mu bë ekspert të qashe periude. Cila periude historisë ka përqy ma shumë, ose që e keni studiu nështë ta? Gazetaria është një regjistrimi i ditës, ose i vitit. Na her pas her në për debate, ose në gjithë datë, si cili producent, si kur ju që jeni këtu, producent e gazetar, ju e keni kalendarin e juj, ditën e pavarësis, fundin e vitit, përmbyllet, sa vrasje kënë, që ka ndodhe, cilat kënë të mira, cilat kënë të këqijat, personaliteti i vitit, dami maj madhe vitit, e kështu me rovë. Edhe na, në histori, pak a shumë ndohën edhe mbledhen këtu statistika. Veç për gazetari është qështja e ditës, e muajet e vitit, ndërsa histori është për, për dekada e periuda, ndërsa pak pa gjatë. Unë e di pjesën që shë je bo gazetare dhe që je punësu, por është shumë interesante që vëse ju kështë do krejtë shikuzve kjo pjesa që që shenë i bo gazetare, edhe që keni shku edhe me kërku punë. Po, me 17 qërshorë, unë e kom qenë në Shqipëri në atë kohë, ku vëllënëtarisht shkojmë me plët student Tiranës, mu regjistru atëhere në qeverinë e përkoshme të Kosovës, ka qenë qeveria Bukoshin falë, në fillim, ku ne merremi si vëllënëtarë, pastaj vjen një qeverie përkoshme atëhere, si rezultat i bisedimive në, në Rambuje, e që kemi punu si vullnetar të punve në ndim qeveris atëhere që ishtë në gëzit. Për shamë kryesisht na jemi morë me refugjat, si student, me pun tjera, diqka, që na i kanë lonë neve, edhe me përfundimin e luftës më një ere, se lufta për dison Prishtin ka zgjot 3 muj, për dikon Kosovë ka zgjot 2 vjetë, varët cilën... region ose pjesë Kosovës ka njetu për shembull për Gjakove, për Rahovec, ka qenë një luftë shumë e afër, e ashpër. Për Drenicë mos të flas, sa e ashpër, sa e rëndë ka qenë, ndërsa për Kosovë
Prishtina, mendoj, me atë pjesën e Kamenicës e një pjesë tjetër, lindore e ka pas më të lehtë, si të themi, luftën. Dhe me një herë dal me kërku punë. Te Grandi kanë qenë pothuajse të gjitha mediat botënore, edhe ditën e parë që dal me kërku punë, aty marrin si përkthys gazetar të huaj, që u paguaj ke shumë, si më thonë 150 marka, atëherë u paguaj ke dita, si kurse të më të jap 250-300 euro ka qenë në shumë. E qysh na vyshin neve paret me njerë mas luftës për indërtim e kështu, që ashtu e kemi njësë. E pas taj, një dit, fillon hapët një projekt, ka qenë një projekt me gazetar zviceran dhe amerikan, ku një shok jam i ngusht, Visara Mollis, o të biznismeni i famshëm, vjen edhe më qëm për gjumet, edhe thët që aplikojmë qështu qështu për punë, une kisha pak për këthimi, diqka me mediat huja, kisha do në teren me ta. Morës ke posë atë ku? Po ke posë morës, kanë qenë këtë bota jo si ku fmi, natërështë, si i mitur kështu, po kom qenë, pa ka shumë i ngrysëm kështu, ose i kujdeshëm e kështu me radhë. Ka posë shumë të hujnë, a njerë e këshëshim që qaminojnë ata të hujtë qyshë, që apothojnë se nuk e mujtë aty në mi u ka zutit ashtë për një herë, kështu. Kër bëjë që na i gabim, diqka e theshe mi ose qashtu për qështu. Po kërse si me morë iniciative në mi ka zutë pa e ditë skenarin me morë rolin kryesor, që thojmë na. E qashtu kom fillu, dhe me thonë, si një herë të punu me mediat huja, pas taj në kompanin Koha kena punu, pas taj masa saj që duka gjëngorane në kom posë shefin e parën aty. E mas kësaj, jemi mbledhë gjithë gazetarët e kemi hapë Gazetën Ekspres, dykun vitin 2005, me iniciativë pashtu të kolegëve tonë, ka qenë Berati Bozhala, Petet Selimi, si iniciator kryesor, bashkë me Akani Smalin edhe Bojar Musën, që kanë qenë paka shumë investitor tipikës madhën, dhe sëtë punojnë në sektorin privat, e që na kemi mitë media pra asoj kohë. Po, Valon, kur në halimi me mendu, dërsa cili ka qenë momenti maj lumë të njëtën të ande? Momenti maj frekshe me di, kur ka qenë. A momenti maj lumë të personal... Kur ka qenë maj frekshëm, pra masi e përbende? Maj frekshmi ka qenë nata në 24 marsit. Okej. Kom qenë me shok, me një banes, të e lujt një loj. Êshtë një loj si kur board game, kështu që shtrohet, kemi qenë tri. Riziko e ka amë një loja me teritore, kështu luhet si kur monopoli, si kur këto tjerat. Edhe ngëshim zonën Amerikës atëherë. Në zonët Amerikës u dha lajmi që po fillojnë bombardimit e Kosovës. E në qatë moment jëmë friksu shumë. Edhe krejt, shokët e mi e këtë që kemë aty u këzumë se pritëshim në lojimin që herë dëkur kanë mësullmu Sërbinë edhe kështu. Po, kur ndodhe jo, këtë qaj këzimi malë, qaj mrekulli që ndodhe që po vjenë, unë i vetë me isha në të i cili u këzumë moment edhe u nala, edhe aty e moj menë që e kom pas frikin e parë. Krejt u këzëshin, e më bëshin mu që a kiti së po gëzoshë. Unë e disha që a komin atë gjetash, se disha tash paka shumë të i përcil lojme të kështu, e disha që karmena i në për shpia, karmena plashkit, kamen do të gjithë shka në për qytete, në për vendë, se s'kesh kur farë sigurie apo vlifte për jetën e njerit. E për ata ishte gëzimi malë, të ne ata e njëzën mu tut, si me thonë mas dy dite, e unë e mon nuk jëm tut gjatë lutës, edhe këm ka përthuj kështu, me shtangje, me strese, me telashe, si kur krejt. Po përdu me thonë, jo me frikë mo, se në qatë moment mu më nuk ka ndërprej frika. E ndështë atë dita ma e ljumëtën për mu, ka qenë 12 qershori. 12 qershori, dita e shlirimit, për tryshe kështu si person i areshëm, kom posë shumë jetë ljumëtën, nuk kom posë në e farë telashe, dhe me thonë, shpeshere kom zgjidhë e gëzimin, ma shumë se sa idhnime në këto, bile edhe kohëve të fundit, kur kom pasë raste ose të sulmet ose të qka,
kom këshyre dhe ato të nesërmen, mas nesërmen, me ka përcu me humor, e jo me vajtem, e me idhdem, e me hatërmbetje, pra nuk e mas e tipi që që e vuj një fatkeci dhe e rikujtoj të njëten, një maj që e ka përcen edhe del. Po kështu si dit e gzushme për mu, ka qenë 12 qershori, pëse e më friksu shumë po ashtu, me 11 qershori si patën hyrës, edhe mu padok një kiamet i madhë, se thashtë qysh është të mëshme me Angles, me Amerikanë, me Francesë, me krejtu qunë, mi më shu Sërbisa të herë me bombardime, me luft, me ushtri, e henë në rëst në Prishtinë, e më do këtë ashtë isha nuk për të zgatë ka, po dhe i ka mu kompliku situata, edhe me 12-in, kër kanë hi trupat britanike dhe dhe më thonë, u dha lajmi mo që u shliru Kosova në teren, ajo ka qenë dita ma e lumëtën. Cilën na, të nej si generatë, si rini atëhere, që i kemi pos ka 18 vjetë, nështë ta, e kemi festu me dy korrekturë në zemër, se dere atëherë njështë kanë qenë lëvizje, dykush ka orë me 12-in, dykush me 15-in qërshorë, dykush me kështu, po Prishtina paka shumë u populu, u mbësh dhe shumë refugjat u rikëthyn, që që i dyko riku ishte ajo festa e shpollës pavarësis atëhere, edhe spontanisht u mbledh Prishtina, fillun festimit dhe pasaj ka qenë festa ma e modhe e liris. Valjan, zakonisht ju shojmë debate, qofte dhe me shkrimi, shpesherjeni shumë jash, për po shikus, ndoshta shumë njerës që dojnë edhe po ata dhe ata që ta kanë inati, nuk e njoni Valjan emocional. Po. Jeni shumë persone emocional. Kur keni qajt për herën e fundit? Ose a qane, a jeni person që qane? Po, mëre, njeri normal qane. Dhe më thonë, pa kajt, nuk e din edhe qakëzimi. Pa qenë pikën ma tëllët të monotonisë, të mërzisë, nuk e dinë edhe qka është lumëturia. Lumëturin me mujtë, njëherë, në dy javë me në zonje, jenë personi shumë i lumë të mbëtë. Qanë njëre, qështja, edhe në basë përvojave, pastaj një përvoja jotja që e kujtën për shambull me një film, ose me një gjarë, ose me një rast, ose fatkeci që eshe në rrugës, në teren, gjatë punës, na që nga bjerë me posi gazetare, kështë më randë, të mëshën sy të lëtë, ose edhe qanë. Po, në nuk mendoj që e qajt nja është sa negativ, mendoj që shumë njerëz tutën, jenë tutëca edhe nuk kajnë, se shpesher ju kajtë, po bohën që zbë me kajtë. Kemi raste ku ju vdesin njerës më tafërt edhe ju shkon komplet ku hapakojt, ose ishe dikush më vërrim, thujnë, sa miru majt. Ajmë, natërështë që të vynë me pas një sielje dinjitoze para fmive, njerës më atë vjetër para trive të tëne, që dojnë me lonë shambull që ata mës mi tramë, ose mi trazu, po më fakt, kur të mbyllin deren, ose mbyllin të shpia, ose natërështë që ata vishë në që se s'kanë emocion, se ata kanë me qajtë, ose kanë me po, kështë që po. Po, nështë edhe publiku e vrinë. Paka shumë në jenë ma... Unë jenë mundona me konsoma sinqerë. Jo, në nëse nuk të kisha njoftë, nuk e kisha ditë kur që jetë tip emocional, se që atë pjesën nuk e shprej asë njëherë. Po, nuk e shprej në televizion, se kom rama bojën për pora, ta shune... Shune marë rama bojën në kërëk, zakonishtë, na që jesin debat me dikon që... nuk jemi bashkë afërt, ose kemi këndërthonje, ose s'po këmendime të këndërta. Po. Po, për shemull me Leon që u dheqë misionin, ose me mishët e mi, unë jam i doshtëm. Po, edhe njerës që kanë humor, edhe njerës që kanë sens humori e hajgare, zakonisht jenë ma të ndishëm edhe jenë ma doshtën se njerës që nuk e kanë këti parë. Sepse ndjenjat e forta, forcimi ndjenjave, ta jep qatë aftësin edhe mi bodalimet, ta jep edhe aftësin pak edhe me emitu, ta jep aftësin me po të mirën për të keqës, ta jep aftësin me reagume një moment ku tjetër kush nuk e ndjenjë, nuk e ko qatë inteligencën emocionale në moment me kopë njësën. Edhe natërështë që të nëjti, nëse ki qatë ndjesi qatë ndjenja, e kopë edhe reflektën të nëjë edhe në publik. Kështë që... Sot diqka po mduke shumë i qetë. Po i qetë, se u komë viti festave,
edhe e kum pasi një falloj... Zakonisht, kur t'jena në këtë ambientin që ka shumë gazetar, ju jeni ai personi ma i hareshëm. Edhe krejt presin, prej ti e qoftë me tregu në i fore, në i gare, e shumë qka tjetër, por që... Po jo, me fasove me këtu fotografie, me sene e më ktheve, dikon aty në hy, dhe më thomë më ktheve në fund të kujtesis që thojnë. Po. Po, qa dhe që të pëtë, që dhe më thomë përgjigjet, më nëra me qenë sinqerta, ka një herë e natyrisht që ka... Po, një pytje cilën të kësha bosht, e kemi po gjatë ditës e djeshme një deklarat të Hoxhës Shefqet Krasniqi, të cilët i dulë punë edhe me shkurt e pizën, me komentu shkurt e pizën. E këni po atë deklarat edhe që shrekomentoni jo? Po e posh. Po une, mu mas pari mërtë keqë për i familjes... këngëtarës shkurt e feza, përshkak se feja është qështje shumë personale dhe intime në shumicën e rasteve. Edhe për një grua cila është mundu me qene moralshme, me majtë moralin e kejtë shqiptarëve në periuda mathrona, me cilësu veç në bazë fetare në kuptimit dogmatik, a një nëna së një nëna që a bëna jo aso muslimane, unë mendoj që është vëkëlsimi i njërit, edhe mendoj që nuk o punë një hoqës. Po këtu e në taktikat hoqëllarve, cilë t'i bojnë zakonisht pej mesjetës i knej që një në taktikat friksimit, të friksimit masave, që me fillu nga njerësët matë famshëm, mi thonë qëre kjo fetare, kjo së fetare, se këto nuk është hera e parë, që Shefqet Krasniqi gjithë për pavarësi, ose për ndër një fest, a i pau rrëkë me na i gru, nuk e lenë, se të parën të rrëkë në me gra, e ka posë për nënën Teres, e ka posë kër i thëtë nënës Teres, e ajo dhe të djegët në ferë, dhe atë përgjigje nuk e din as papa, as një njeri gjallë, edhe në qofës që në ta besimtarë, për i metë të librave fetarë, atëherë ata e din që jeta në vare dhe ajë vendim në fund është veç i kryusit tyne edhe tonit, qëfar dhe feje që i takojnë, edhe nuk mërët me dita Shefqeti, e as papa ose dikush tjetër, po mënën me para vlerësu ose para gjyku. Kështë që është, mendej që është tendencë friksimi, që gratë të kënë kujdes të tutën hëgjallarve dhe si së përmenëm fërët hëgjallarët apo janë njësë mi ju hupë ka pak influenza populariteti, dalin që të rrëkën ka pak edhe me gratë dhe me publik, që mori këthyjnë publik, unë vendoj që kjo vjen pas liberalizimit, sepse shumë njerës që janë të fokusumë ka po shkojnë, që ka po bojnë, janë temat kryesore tash që këthejhen jetën e njerësve dhe ka dalë-dale, hapja e Kosovës, zhvillimi i saj, fejnë komelon paka shumë në hije. Dhe natërështë që i këtyre i vynë material për i këthim temave. Dhe onë e po ashtu dhe poshë dhe reagimin e burit bashortit të shkurt e fejzës, e më dhëm pak. Më dhëm se onë e vetë kom sulbe publike. Edhe kur të sulmon dikush publikisht ty, nuk e ki problem. Se është lëkura jote, është gjëndësia jote, është karakteri jote, po për ty e ka ma fështirë pasaj familja. Se familja nuk din me reagu ose se ka profesionin të gazetarit së korone, ose se ka përvojnë lëkurën e trash që thojnë ana. E pëtash, kër e posh burën e vetë të reagu për gru, më dëk pak e rënë, sepse e qëtë edhe ato që shokon të nejtë të festu për pavarësi e që tash mu marrë me një hoqë i cili fletë për gratë huja, dore të zemër edhe tash i bjenë pranat, logjike dhe burrit me reagu për grunë dhe jo vetë gruja, që e komplikon edhe komunikimin, edhe në gjuhën, edhe del pej kontekstit komplet, do më thonë një sen që nuk ishtë dasht me kom punë e mas pak të hoqëllarve edhe prizve fetar se kush sa është fetar apo që është. Po, Valon, ishim tale dhe të një fotografi për fënd, një status të cilin e këni bosët gjatë ditës, e që jeni marrë edhe me veturën e ri, e cila
ka ardhë në, në Kosovë. Shqiptari nuk e ka, nuk e ka prodhu veturën që 100 vjet, koha kur industria filloi prodhimin e veturave, maqinave të punës, të garave dhe atyre personale, por kur e qet veturën Ilirian shtyhet me Ferrari e Lamborghini, tha kushton, sa kushton prej 1.2 deri në 1.7 milion euro. Euro, dhe me thonë, po, mu, une e posh lajmin për një inovacion. Edhe pastaj e posh reagimin e prezidentës Vjosa Osmani. Edhe thash pse reagoi prezidenti, thash që kishte inovacion e kështu. Kur një koleg gazetar po ma bën, tha jo, tha edhe Diroma, tha ka reagu, se ka thirë musafir aty në podcast, këtë personin, këtë djalin, thashin bëj emrin, qëndrim, thashin nëse s'ka bëj emrin. E ajo, pastaj hyna dhe poshtë që ka është puna, që ka është krejt. Ajo që kam pengoj mu, është një përcjellje e madhe e trendit dhe e modës për këtyre njerëzve, si dhe mos për Kosovarve, që shohin që hyllën diçka në teknologji të huj, dojnë tash me dalë të partë. Për shembull, këj për në gjanë, si kur ata që thojnë me gruaja em, që është din me përdur telefonën, se që ka em e vogël 2 vjetë, që është përdur telefonën, me honë pa i telefonën, është i përdërt, i prodhum, për mu përdur letë, ato një fëmi 2 vjetë, lunë me touchscreen, se e ka maru teknologjia marri e iPhone-it e Samsung-ut e këto, për mu e qenë letë i përdërushëm, pa mu ne prodhujmë ne, një iPhone ose një Samsung, ose a mund në prodhën bëheja, ma djas bëheja nuk ka smart teknologi të zhvillume, së e ka, pëzojmë Korea Jugët dhe Amerika, cila e ka ja pak teknologi për me zhvillu, aso jane, ose Japonet. Kështë që kë, nuk e dija ka qarë që paspore Ferrari edhe Lamborghini, si do mos, kër e ka njës fabriken, e ka njës me prodhu traktora, nuk e ka njës fabriken me prodhu kjerët shpejta. E kë pej, dhe me thonë, pej kërkohet heq, pa prodhim, dhe me thonë, na kepi kena import si vjetë 4 milion. Kep. Që nuk vyrë në e farë teknologjie me mjëllë. Na kemi sëtë një djali cili delë edhe thëtë 1.2 milion dhe 1.7 milion, ka me kushtu kjo kjerë, edhe bohët e madhe, bohët kështu, e në fakt, ondra inovacioni këti djallit nuk o mirë mi ju prish. Po është më rapsht, është paku, e për që ata e shkrua. Dhe me thonë me ndëj që sana duhet të shkojnë shkollë, edhe të vinë dhejtë një pikë, sepse teknologjia është diqka që përdorim na pej zjarët, që kemi përdorë për dritë, e pej rrotës për me livritë, ato e në këtë teknologji. Veç që jenë primitive. E në cilin vend u prodhu kjo rrejt, se heq nuk për di edhe që detaj. Kjo e ka prodhu një model, i cili... Ju, në cilin vend, në cilin shtet, se aj nuk... Po, copa, se tash kompanit e mdoja është e vërtit që pezojmë Opeli, maqinën e kotë Fiatit, ose dy firmat moja të kjire bohën bashke, prodhojnë një diqka, dykush bjen, dykush shkën, e kështu më rrallë. Po... edhe Mercedes-i mo nuk është veç Mercedes që shka qenë për para, po as Audi-a ose BMW-a nuk jenë vetëm ajo, sepse ndërrohë teknologjia për karoserin, për metalin, për cubzat e këtë këtu, ajo kuptuhet. Po më dëkë e jashtë venit se mas pare 1.2 milion, 1.7 milion, një Ferrari, një Lamborghini, bën rrëth 300.000 euro i tipit matri. E që është këkiri i shqiptare tash me të pare 1.2 milion. Më do kënë një farë megalomanie edhe një farë jësoriditetit total, mu morë dy prezidenta me këtë punë. Edhe për ata thash, ju i në shqiptarë, thash, ju 100 vjetë s'ke keni maru as traktorin, a e mërhojgja ka rajtë që e përëdhën Shqipnia traktorin, vishë maketat i kalion. Që me menu shqiptarë që përëdhën traktorin, fa kërkush se ka po traktor të punua të e livru në e orë në herë. A këtë ka onë, e mërhojgja i ka traktorat matë mirë, matë furtit në herë. Kjo që e legji këshë, kjo për marën tash, me teknologjit Japonit, me Gjermonit, me të Koreas Jugut, me të Amerikës, me të Italianit, një kjerë, kjo kjerë shqiptarë dhe kushtër 1.2 milion, e më dëkë pak qesharake, edhe jo serioze total. Po, për pasionin e ti, nësë është pasionin e ti, dëshirë e ti e është tjetër, për nuk është qështje, besoj mu përmen për dy prezidentve, edhe mu morë kaqë të madhe
një ide apo një ëndër e një idealit që dal jashtë tash gjithçysh po do të kemë përmend që sa i Zoti kë se qitë një kerr që ai veç shqiptarit është. Për fond Valona e ekip plan me shkon Selanik. Jo, Selanik ma ka Selanikun e kanë bën edhe në Elçin jam shku për para, po tu shku krejt çështë ma kanë bën baja. E kështu si ta shkoj më shumë himbar edhe në Shqipni, një se shkojnë më pak. E pas ke pas e Selaniku bile shumë shok pe i shkupit më kanë thirë, edhe më kanë honë ku je Valon Syla se kejti pas ke këtu, e krejt Prishtinën e pas ke këtu, e që pëse si orën Selanik. E menoj që është kjo ajo euforia e dalës në here, që kejt ata si si janë dalë, kanë me dalë që tash, e kanë më nu me hargju, i dalë për një 3-4 mujdet, që thëke në shokë jemi pëllës dhe ke kejti kemi, ka 1.000, ka 4.000-5.000 euro. Dhe sa ti hargjitim, dhe ke që ato babi, dhe ke kina muan që shtu drejt nalëm, këthe e që s'kem ku më shku. A do të me aulon në emër në Kosovarve tash që shkojnë jashtë? Po edhe Kosovari, edhe Gërna që është refleksioni Kosovari. Po këta të mëmë Kosovës? Paj, letë jalen në ndikur, se unë e bëllë lash, që letë hinë ndikur, letë jalen në jamën, edhe të leo edhe në një vend, se që që ka njës me prëdhu, i ndër janë kjerë, më shtimë dhe lërbëgjinë me Ferrari, letë një ndikur me mu, që du më letë e ka, se më shtimë, në lejkon tjetër atje. Valon, paj ndirit shumë që gjeqin pjesë e kanapes. Edhe paj ndirit për plët befasi se nale, halal të kovë, dhe me thonë se se prita edhe që gjithë fotografi shumë të mira. Po, më shtine me folë pak ma fell, ma seriosisht se sot që e kumë pritë, se thash që dhe të biseda ma ndryshë, falem të jeri shumë. Falem të jeri shumë ty.